Përshëndetje, po dukeni shumë mirë, apo prisni me fitu sonte? Faleminderit, me siguri. Nga jeni? Jemi prej Prizrenit që 32 vjetë në Gjermani, mas 36 vjetë, 38 vjetë në Prishtinë për herë të parë, mas studimeve. Për herë të parë këtë herë në Prishtinë. Po, Wow, si po duket atmosfera këtu? mirë shumë, shumë bukur, A pas ka ndryshu diçka? Shumë. Për të mirë, po dihet. Shumë, shumë. Sa që s'po mujmë shpesher në disa skaja atje s'po mujmë i ranë fije. Po, a? Po. Qa është kënaqësi shumë e Të cila, madhe. cilët, suksesa. cilët televizion. Emisionin Zoom jemi na. Okej. Me Kosovë, sa kam e fitu Kosova? Po, unë e kam thonë 2-1, po, inshallah dhe ma shumë. Mjafton, një gol diferencë është boll. Faleminderit shumë e madhe. Për juve zonjë që shpo ndihesh? Mirë shumë. Po pret me fitu? Po.